Nga Prishtina, kryeministri i ri i Shqipërisë Edi Rama ka kritikuar diskriminimin institucional që u bë shqiptarëve në Maqedoni. Ai ka thënë se shqiptarët në Maqedoni po tregohen afirmativ dhe kanë zgjedhur përfaqësuesit e tyre legjitim. Por Kosova është treguar shumë afirmative dhe 3% e serbëve në Kosovë gëzojnë më shumë të drejta se 35% e shqiptarëve në Maqedoni. Por kjo është çështje që vetë leadershipi shqiptar mund t'i marrë vendimet që u takojnë për të ardhmen integruese atje dhe pozicionin e tyre, ka thënë Rama në një konferencë të përbashkët me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi. Rama ka theksuar se në të njëjtën kohë është inkurajues fillimi i kontaktit të drejtë për drejtë për temat në Preshev me Dvezhë dhe Bojanoc. Në anën tjetër, Hashim Thaçi theksoi se të gjithë shqiptarët në rajon po reatohen gradualisht në cilindo shtet që jetojnë, ndërsa premtoi se do të ketë angazhim për mbrojtjen e të drejtave të tyre. Për shkak të bllokimit të vendkalimeve kufitare në Blazë dhe në Jazhinës nga ana e transportuesve maqedonas, komunikacioni për të gjitha llojet e makinave është i bllokuar nga të dyja anët. Transportuesit e Makamtrans e kanë bllokuar komunikacionin nga dita e hënë në mbrëmje në shenjë proteste për bllokimin tregtar nga pala e Kosovës. Lidhja automobilistike e Maqedonisë ka njoftuar se në vendkalime tjera kufitare nuk ka pritje më të gjata se të zakonshmet. Komunikacioni në të gjitha rrugët magistrale dhe rajonale në për vendet e ndryshme po zhvillohet pa pengesa në vendet të ndryshme me rrugë të lagura. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka paralajmëruar se ngërçi tregtar mes Maqedonisë dhe Kosovës do të tejkalohet shumë shpejt dhe se në këtë drejtim po punohet intensivisht. Ka komunikim të vazhdueshëm të autoriteteve të Prishtinës dhe Shkupit dhe shpresoj që shumë shpejt kjo situatë do të mbyllet, ka thënë Ahmeti. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti mbrëm në zyrën e misionit të OSBE-s në Tetov, u takua me ambasador të vendeve antare të Osovës. Te mboshte ka qenë situata aktuale në vend dhe rajon me theks të posaçëm zbatimi i marrëveshjes së Ohrit, marrëdhëniet e Maqedonisë me fqinjet dhe marrëdhëniet ndëretnike në vend. Rajoni në tërësi është në drejtim të mirë për instalimin e paqes, stabilitetit dhe demokracisë, por ai ende nuk i ka shmangur të gjitha rreziqet të cilat në Ballkanin Perëndimor përsëriten në mënyrë ciklike, posaçërisht nëse rajoni del nga fokusi i bashkësisë ndërkombëtare, para së gjithash SBA-s, BE-s dhe NATO-s. Rajoni ende ka nevojë që të investohet dhe të punohet në instalimin e vlerave të mira, të cilat neve na afrojnë drejt BE-s dhe NATO-s, dhe të krijojmë ura të komunikimit mes vendeve në rajon, ka thënë kryetari i BDI-s Ali Ahmeti. Qeveria në seancën e sotme do të vendosë nëse do të shmangë ndalesën për eksport të miellit, e cila është njëra nga kushtet për tejkalim të kontestit me Kosovën. Nëse është arritur stabilitet në tregun e miellit, qeveria do të heqë masën, megjithatë nëse nuk ka stabilitet, masat do të vazhdojnë derisa nuk krijohen kushte për ta, tha zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Vladimir Peshevski. Ai ka thënë se politikani i përgjithshëm nuk mendon vetëm një javë para, por duhet të mendojë në staza më afatgjate. Ne duhet të ngelemi në masën tonë si qeveri dhe nuk duhet të lëshojmë pe para presioneve të palës kosovare. Vetëm në këtë mënyrë do të ndihmojmë kompanive tona, vjoj Peshevski, duke shtuar se për momentin me rëndësi është që të ketë komunikim me palën kosovare e cila edhe për momentin ekziston. Mimoza Kusari Lila mbrëm në emisionin Rubikon të KTV-s sqaron se si erdhi deri te bllokimi i kufive Kosovë-Maqedoni në dy vendkalimet kufitare në Han të Elezet dhe Globoçic. Kusari Lila thot se pavarësisht se Maqedonia e deklaron të kundërtën, vet ata janë shkelësit e rregullat të CEFTA-s. Si pasaj, Maqedonia duhet të ishte masën më 2 shtator, si që ishin dakorduar në takimin e CEFTA-s në Beograd, por pasi që kjo nuk ka ndodhur, atëherë vendimi ynë nuk ka qenë i dëshirueshëm, por i domosdoshëm, është shprehur Kusari Lila. Kam pasur presionen nga pala maqedonase deri në ditën e vënjes së masave radikale. Ajo që ka ndodhi ishte pengim i lëvizjes së lirë nga mallrat tek njerëzit. Ky ka qenë momenti negativ që solli edhe vendimin e bllokimit të gjitha prodhimeve maqedonase, ka deklaruar ministrja Kusari Lila, e cila ka shtuar se pavarësisht se Maqedonia e deklaron të kundërtën, vet ata janë shkelësit e rregullat të CEFTA-s. Më 22 korrik
vendet e cetas kanë vendosur që të hiqin masat më 2 shtator. Pas kësaj date, Beogradi ka vënë ultimatum që masa ndaj miellit dhe grurit të hiqet më së largu deri më 15 shtator, përderisa Maqedonia e ka kërkuar afatin në CEFTA dhe e ka fituar atë. Ne nuk kemi marrë garanci se ata do të heqin masën pas 15 shtatorit, andaj kemi reaguar, ka sqaruar Mimoza Kusari Lila. Fillimi i negociatave me Bashkimin Evropian dhe zgjidhja paralele me çështjen e emrit është rruga e vërtet për Maqedoninë, ka thënë për Deutsche Welle deputeti gjerman liberali Rainer Stiner. Unë jam plotësisht në anën e Maqedonisë, nuk mund ta kuptoj palën greke. Në fakt, Greqia me vite të tëra po bllokon dhe konsideroj se do të jetë mirë nëse shtetet e BE-s dhe NATO-s veprojnë me më shumë vendosmëri. Edhe shumë më mirë do të ishte nëse Maqedonia edhe më tutje tregon më fuqishëm se është e përkushtuar në vlerat evropiane. Muajt e fundit flasin se në Maqedoni sërish në mënyrë shumë të fuqishme janë kthyer argumentet nacionaliste. Kjo nuk e bën situatën më të thjeshtë, por edhe përkundër kësaj shpresoj se në një të afërme të ketë zgjidhje, ka thonë Stiner. Ish analisti amerikan dhe funksioner në Departamentin e Shtetit dhe Sekretariatin për mbrojtje të SBA-ve Jorge Benitez ka theksuar se administrata e presidentit Barack Obama nuk është shumë e interesuar për zgjerimin e NATO-s, në dyert e së cilës po pret të antarësohet Maqedonia. Nuk mendoj se për administratën e presidentit Obama zgjerimi i NATO-s është prioritet i lartë. Tregues më serioz është fakti kur sekretarja e shtetit Hillary Clinton dha deklaratë se zgjerimi i NATO-s duhet të ndodhë në samitin e ardhshëm, por këto fjalë ishin në ditët e fundit të funksionit të saj. Në pjesën tjetër të administratës nuk shoh dikë tjetër që mund të bëj presion më të madh për zgjerim, ka thënë Benitez. Është zgjedhur me aklamacion në detyrën e rektorit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, profesor dr. Vullnet Ameti, ushtrues detyre i deri tanishëm në këtë funksion. Në mbledhjen e zhvilluar sot, Senati i UŠT-s ka votuar për Ametin me 22 vota për, nga gjithsej 23 vota, ndërsa një vot është shpallur e pavlefshme. Ameti ishte në garë për detyrën e rektorit me profesorin e nderuar Fauzi Skënderi, i cili nuk ka marrë megjithatë asnjë vot nga antarët e Senatit. Lajmi me holësit e votimit është bërë i ditur nga zëdhënën si UŠT-s Selam Sulejmani, i cili ka informuar për mbarvajtjen e procedurës. Ai ka informuar se zgjedhjes së sotme i ka paraprirë mbledhja e sajtës të këshillit të rektoratit, ku është konstatuar se dy kandidatët plotësojnë kushtet për zgjedhje. Komisionin zgjedhor që ka organizuar zgjedhjet e kanë përbër antarët profesor dr. Hajri Ziba, kryetar, profesor dr. Rahman Ismaili Antar dhe profesor dr. Ejub Ajdini Antar. Gjithsej 4.6 miliard dolar janë nxjerr jashtë Maqedonisë në periudhën 2001-2010, thot hulumtimi i Institutit Kroat për Politikë Publike Adriatik. E dhëna e tillë është përfshirë edhe në raportin e transparencës Maqedoni për muajt korrik dhe gusht. Kjo shumë e të hollave është shokuese nëse merret parasysh përqindja gjithnjë e më e lartë e qytetarëve të varfër në vend. Niveli i ullët i investimeve të huaja dhe dështimi ekonomik në drejtimin e politikës ekonomike, që është rezultat i treguazve për korupcionin, thuhet në raportin e TMS. Kjo organizat pyet nëse pjesë e këtyre miljardave janë edhe të hollat e përmendoreve, për të cilat ka dyshime se janë paguar shumë fish më shtrenjt se çmimi real. A janë pjesë e këtyre të hollave autobusët shumë të shtrenjtë, kompjuterët për çdo fëmijë, pajisjet shumë fish më të shtrenjta, 10 milion euro për aksionin mbile ardhmërinë, fushatat e pakuptimta televizive të qeverisë, përkthimet e këqija të qindra librave me autor të cilat nuk shfrytëzohen, thuhet në raport. Organizata kërkon nga organet kompetente të kërkojnë përgjigje në të gjitha këto ndryshime. Mbi 100.000 turist kanë qëndruar në Maqedoni në kurrik të këtij viti. Më shumë se gjysma e tyre sipas të dhënave të Entit Shtetëror të Statistikave janë turist vendas, ndërsa të huajt vijnë kryesisht nga Turqia, Serbia dhe Holanda. Nuk mbeten pas në morinë e turisteve as turistët polak, bullgar dhe grek. Nisur nga të dhënat krahasuese, konstatohet se në kurrik shënohet rritje me 10.3% të numrit të turisteve, si dhe ulje me 13.1% të numrit të turisteve vendas.
në periudhën 6 mujore, ndërka shënoi gjithashtu rritje me 2.8%, ndërsa numri i buajqeve ka mbetur i njëjtë. Shtëpia e Bardh ka reaguar ndaj një artikulli të shkruar nga presidenti rus Vladimir Putin në gazetën New York Times. Në shkrimin e ti, Putin ka qortuar shtetet e bashkuara për, si që ka thënë, tendencën për të përdorur forcën brutale në kontestet botërore. Zëdhënës i shtëpisë së Bardh Jay Carney ka thënë se Rusia ofron një kontrast të fort që tregon përse Amerika është e jashtëzakonshme në mbështetjen e të drejtave të njeriut brenda dhe jashtë vendit. Carney po ashtu ka thënë se Putin është izoluar dhe i vetmuar në fajsimin e rebelëve sirian për sulmin kimik të 21 gushtit.